zoti Basha tha, dëgjojmë pak zotin Logu, se po diskutojmë, të fokusohemi te incidenti, çfarë ndodhi dje? Çfarë i tha zoti Blushi, zoti Valteri që u acarua shumë situata? Zoti Blushi nuk e ka fare në listë as të diskutimit, as të çdo lloj raporti Valterit. I ka thënë Erdem Elias, hajdut, njëri që ke vrar Ardit Gjoklajn në sharë, njëri që ke vjedhur qytetarët e Tiranës dhe po tenton me këto projekt vendime që ke sjellë në Cilin Bashkiak dhe i ka grisë dhe ja ka hedhur, i ka thënë meri tutje se këto vendime po vjedhin qytetarët e Tiranës. Halit Valteri, i njëri i cili nuk e di fare se çfarë detyre ka aty, është ngritur nga karrikja e tij dhe i ka vajtur tek pozicioni në fund ku është ulur zoti Blushi dhe i ka futur durt në fyt. Dhe zoti Blushi ka bërë një reagim patriotik, një reagim qytetar, ku është kundër përgjigjeve ka mbrojtur veten nga një agresor. Tani, dhe për mua duhet të arrestuar. Merrni provat. Pse nuk filmohet mbledhja e Këshillit Bashkiak në Tiranë? Ta dëgjoj pak logun. Po. Pra flasim me radhën. Po. Flasim me radhën, s'po mbledh më fort. Atëherë, e përsëris, fakti që dënoi dhunën nuk do të thotë që mbroi Erjon Velini. Por jam për vetë përmbajtjen, jam për qytetarinë, jam për kulturën institucionale. Ai vjen edhe godet të dyshi në karrige, si e mbron? Është shumë e vërtetë. Kemi një hajdut të pa precedent, një kryetar bashkie që vetëm abuzon. Atëherë, do doja të dija pak, sepse ky është dhe kurioziteti i publikut. Një sekond, Besart, lutem. Dje zoti Blushi ka qenë në komisariat për 5 orë. Për çfarë është pyetur, çfarë dëshmie ka dhënë? Jo, s'është më. Një sekond, Besart, të lutem, sepse e drejtoi unë në bisedën. Po se mbarova. Atëherë të lutem, doja të dija çfarë ka ndodhur me incidentin. Duhet të sqaroj pjesën, dua të sqaroj pjesën e incidentit. Pra, çfarë ka? Po sepse kalove në retorikë politike, dua të di çfarë ka ndodhur konkretisht në komisariat. A ka bërë kallëzim zoti Blushi apo vetëm zoti Alit Valteri ka bërë një kallëzim? Këto dua të di. Të lutem. Kur nisi konfrontimi fizik? Pasi Erjon Velia i përmendi bllokun e shefit Tedit. Aty nisi konfrontimi. Aty u hodhën letrat. Aty zotri, jo, e ke parë vetëm atë video që pasi tha, pakën me videon që është bërë publike. Kështu që nuk i ka rënë blush, nuk e mbrojnë në interes publik. Video që ka hedhur Jon Velia zotri, se nuk lejon filmin në interes të shefit të tij. Nga filmi pun, siç e thotë ligji. Zotri, Fiori është shumë e rëndësishme. Qilli Bashkiak ka miratuni rregullore të funksionimit të brendshëm, ku antarët e Këshillit Bashkiak kanë vetëm 2 minuta kohë të diskutojnë. E kupto, aty mirantohen projekte miliona euro, mund të kenë 15 pika, 20 pika rendite, dhe ty të jepet vetëm 2 minuta kohë, që 2 minuta kohë vetëm kohën e projekt vendimit nuk të bje kohë ta lexosh. Pra, aty ka gjëra shumë më madhore, aty ka gjëra që prekin interesin publik, dhe nuk kemi parë asnjë rraje, që ose duhet të ishin rrahur, Këshilltarët Bashkiak duhet të ishin rrahur për atë rregullore të brendshme, dhe jo kur i përmendet bloku shefit Tedi Blushit. Sa aty hodhi letrat, aty nisi pasaj dhe debati verbal. Po jo, nuk e ke kapur ti, nuk e ke kapur thelbin. Tedi Blushi ka qenë në ligjërim. Unë jam dakord me atë që ju thoni që është ndërprer koha e opozitës për të mbrojtur qëndrimet e saj, për të shpalosur idetë e saj dhe për të bërë publike gjitha aferat korruptive nëpërmjet mbledhjeve të Këshillit Bashkiak. Me vendim të socialistave, të rilindasëve, se këto si janë as socialista, me vendim të rilindasëve, është ndryshuar në kundërshtim me çdo lloj ligji demokratik në vend dhe është vendosur sipas dëshirës së këtij. Zëri Basha, çfarë ndodhi më pas? Të lutem, çfarë ndodhi më pas? Ka bërë një kallëzim Tedi Blushi ndaj Halit Valterit apo Zoti Blushi ka qenë duke komunikuar dhe duke argumentuar. Po e tham këtë. E tham këtë. Të kohës dhe këtyra afateve që këto kanë vendosur 2 minuta, aferat korruptive për qytetarët të cilët duan transparencë, po shikoni vetëm tani që është kryer opozita, po shikoni këtë, pastaj çfarë ndodhi? Do doja një kronologji, duke qenë se ke patur kontakt direkt me zotin Blushi, kronologji. U tha kjo çfarë ndodhi më pas? Atyre, gjatë kohës që Tedi Blushi ka qenë duke folur, thonë atë përbëj, po s'po mleni ta shpjegoj. Gjatë kohës që zoti Blushi ka qenë duke komunikuar dhe duke kundërshtuar projekt vendime të cilat vinë në atë Këshill Bashkiak dhe nuk lejohet të diskutohet, por vetëm miratohen me kartonat e rindazve.
në moment kryetari i bashkisë fillon me ato ironitë e tij, siç i kemi parë dhe siç i kemi mësuar që i bën gjithmonë dhe nuk duke dashur për të më dhënë përgjigje, ato fillojnë me këtë. Dhe këtë zoti Blushi e ka marrë si provokim. Në moment zoti Blushi kur ka parë që kjo ka marrë fundin dhe nuk është lejuar që të diskutohet edhe nuk është lejuar që të jepen argumenta për qytetarët, i ka grisur ato letra dhe ja ka hedhë kryetari i bashkisë ka thënë merri se këto dokumenta nuk duhet kalojnë. Në këtë moment ai Valteri është ngritur dhe ka vajtur dhe ka goditur zotin Bluçi në karrikën e tij. Pra, ai është një antar këshilli dhe për çfarë arsye duhet me ikë nga një vend, se unë jam edhe ekspert sigurie. Për kush është agresori dhe kush është mbrojtësi në këtë moment? Zoti Bluçi e gjujti me armë, me çfarë e gjujti? Me letër, po jo me letër, me letër e gjujti, me letër ku janë shkruar afërat korruptive të ti kryetarit. Ka nisur një procedim penal ndaj tetit Bluçit? Dhe Halit Valteri si fuks dhe si prikacak që është, pasi ka marrë një vendim, pasi ka marrë një vendim për të shkuar për ta goditur sepse ka ditur që është i mbrojtur aty sepse po të jetë në ambient të tjera diu se sa guximtar është, ka marrë një vendim. Kemi një shkëputje sërish për shkak të lidhjes së internetit. Besart. Sepse ka paguajt PL-ja internetin duk. Besart, për ta mbyllur sepse e shoh që është e pamundur kjo lidhje. Ta mbyllur, Fiori, e thash, agravimi nisi kur ju përmend bloku shefit. Aty këshilltarët, bashkiak të opozitës nuk lejon të flasin që nga dita parë që është konstituu ai këshill bashkiak. Kështu që nëse do kishte arsye të rriheshin këshilltarët, do ishte rregulloria e këshillit bashkiak. Çdo arsye tjetër përmendem kur janë personale apo thellësisht partiake të një subjekt caktuar nuk është se legjitimon dhunën. Por gjithsesi, unë përsëris jam për vetë përmbajtjet, jam për qytetarin, jam për institucionet, le t'i referoj institucioneve, konkretisht prokurisë dhe gjykatës, dhe zoti Blushi realisht do të dilte viktima nga kjo histori, por në këtë rast e humbi shansin të sillej si viktim para këtij regjimi, siç pretendojnë, dhe u kthye në agresor, në atentator. Faleminderit shumë Bes, do doja ta zgjasnim ende lidhjen tonë, por për shkak të problemeve me lidhjen e internetit që ka zoti Basha, do ta mbyllim këtu këtë komunikim. Ju mirpres në studio herë tjetër. Kalojmë në publicitet.